O doktor, po prap dole bllof? Për shkak të një fatkeqësie familjare, nuk ta ktheva dot përgjigjen në foltorin e Kuvendit të Shqiptarëve, kur për herë të disajt përmend emrin tim dhe shpif. Ndoshta mosha, por me gjasë ndërgjegja, nuk të lejon që të dëgjosh kolegun tënd Tritan Shehu, kur flet se na paska një akuzë për gjenocid ndaj serbëve prej shqiptarëve të ngritur në Hagë. Nuk e dëgjove? Apo bëre si nuk e dëgjove, për të reaguar siç ti di të reagosh vetëm përmes shpifjes? Pse janë burgosur? Se akuzohen për genocid kundër Serbisë. Po dëgjojmë në seancën e sotshme që liderët e UÇK-së, të cilët janë në një proces gjyqësor i cili është i padrejtë, qenkan të akuzuar për genocid ndaj Serbisë. Pra po dëgjojmë një akuzë të re, të cilën nuk e kanë bërë as serbët vetë, të dëgjohen në këtë parlament dhe kjo është e papranueshme. Deputeti që vjen gjoja nga studimi, pati atë që s'mund ta bëjë kurrë njeri, të trillojë dhe të shpifë, të atribuojë atë që s'e thashë kurrë. E turpshme për ty, Ardit.